Për shëndetje, sot kanali unë do t'ju informoj se si soda bikarbone apo soda e bukës bën mrekulli në trupin tonë. Si ta përdor një soda në bukës për lëkurën e fytyrës? Soda bikarbone apo në ndryshe një orë si soda e bukës është një ilaq natural që mund të trajtoj shumë problemet të lëkurës. është një tonik shumë i mirë dhe shumë efektiv në pastrimin e lëkurës, ljargimin e qelizave të vdekura dhe eliminimin e ndonjë një apo akne. Në mënyrë që të përmirësoni ndjeshëm cilsin e lëkurës suaj, duhet të provoni maskat e më poshtme me sod bikarbone që do të bëjnë të keni një lëkur të shëndetshme dhe të butë. Në vazhdim do të jenë disa maska të cilat mund t'i përdorni për fytyrën e juaj. Soda bikarbone dhe uje. Soda e bukës është një pastrus shumë i fuqishëm i fytyrës, jash zakonisht efektiv në heqen e qelizave të vdekurat të lëkurës, pa pastrëtive dhe yndyrës nga lëkura në parandalimin e shfaqës së akneve. Nëse dëshironi të pastroni lëkurën tuaj, merrni pak sodë buke në dorën tuaj dhe shtoni pak ujë të ngrohtë. Përzieni atë mos derisa të krijoni një pastë homo homogene të cilën duhet ta përdorni për të masazhuar fytyrën. Fillimisht lagni lëkurën tuaj me ujë ngrohtë dhe aplikoni kët maskë në fytyrën tuaj me masazhim në lëvizje rrethore. Pasi ta keni aplikuar, lëreni në fytyrë për disa minuta dhe më pas e shpërlani me ujë të ngrohtë. Soda bikarbone dhe limoni. Kombinimi i limonit dhe sodës bikarbone është i dobeshëm për dezinfektimin e lëkurës, për pastrimin e lëkurës së ndërshme, për reduktimin e shenjave nga ploqja e lëkurës dhe për sigurimin e një ngjyre të barabartë të lëkurës. Përzini 2 lugë xheli sodë buke dhe 2 lugë xheli sheqer të ngjyrë kafe në një filxhan, mbushini çerekun e filxhanit me ujë limoni. Përzieni përbërësit derisa ato të jenë të kombinuara mirë dhe krijoni një mas homogene. Fillimisht duhet të lani fytyrën tuaj para prakesht dhe pastaj butësisht e aplikoni këtë përzirje në lëkurë pasi ta keni aplikuar, e lini përzirin të qëndroj për 10 minuta dhe pas taj shpërlajeni me uj të vakët. Për të qëtsuar dhe për të pastruar lukurën e fityrës dhe të trupit me skrab, përgatisni një, një përzirje të sodës e bukës, 3 të 4 tatë, mandej e çes e çet një ujë një të katërt duke aplikuar me masazhe rrotulluese dhe delikate. Më poshtë po ju prezantojmë recetën më të mirë për të hequr rrafët të zin rrafësyve. Nuk do t'ju duhet të të lodheni e të mendoni më shumë për problemet tuaja të jashtme me syt apo me çeskat e fryera të syve. Hidhni një lugë sot buke, një got uje apo qaj me uj të vakët, përzjeni mirë, merë një copë pambuk dhe pasi ta lagni me përzjerjen, vendosni në pjesën e poshtme të syve. Lirini të veproj për 15 minuta dhe me pas shikoni efektin tek syt e juaj mosk pastruese për fytyrën e ndyrshme. Në njën shtoni 3 lukë qaj me sod e, buke, gjysme limonit të shtrydhur, 4 pika vaj u ose bajamësh dhe 3 lukë qaj me uj të vakët. Përzini për bërësit e mësi për njën nga një dhe më në fund shtoni lëngun e limonit të shtrydhur. Pas i mosat të jetë lidhur, masazhoni fytyrën me lëvizje rrethore me mollza e gishtave, me mollzat e gishtave. Përsëritni një të njëjtat lëvizje disa minuta. Mask me sod buke për lëkur të thatë. Në një enë shtoni 3 lukë qaj sod buke, 3 lukë qaj me të vakët, 4 pika vaj bajamesh, dhe një lug gjele me mjalt organike. Për të e mësipërm, përzjeni gradualisht, dhe të bët një mas homogene dhe e lyën fytyrën. Soda e bukës për zbarje në dhëndve. Soda e bukës e pranishme në kuzhinën të tuaj, ndimon në largimin e plakave të kryuara të gëzëmbët të cilat shkaktojnë në gjyren e verdhë. Mund të përzieni gjysë me luge qaj me sod buke mund të përzi një gjysmë lukë qaj me sot buke, me këtë mas e lani dhëmbët me furqë e me uj të ngratë, ta mamë si me pas dhëmbësh nërmale, për sërit një këtë ritual dyher në javë. Soda e bukus shpëtëm edhe për flokun tuaj. Gjithë shka që duhet të bësh është të përziesh uj dhe sot buke, në raport 3 me 1. Duhet të kesh parasysh se sa më të gjatë që ti kesh flokët, aq më shumë shampo do të duhet. Duhet të përzihesh afërsisht 6 lugë të vogla ujë dhe 2 lugë të vogla sod buke për flokët e gjatë. Me përzirje e kryuar, duhet të luesh flokët nga rënja dhe në majë dhe të fërkosh pak ti fërkosh nga dalë që përzirja të shpërndohet sa më mirë.